Në Kosovë, përfaqësuesit e koalicionit qeverisës u mbrodhën sot në kërkim të një konsensusi të prëndshëm lidhur me bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Takimi u bojkotua nga opozita, përfaqësuesit e së cilës thanë se bisedimet po zhvillohen pa autorizim nga parlamenti. Nga Prishtina njofton korrespondentja jonë Edlira Blaca. Udhëhecit politik të koalicionit qeverisës në Kosovë u mblodhën sot në një takim të thirrur nga kryetari i parlamentit Kadri Veseli në përpjekje për të arritur konsensus për procesin e bisedimeve për normalizim të marrëdhënieve në mes të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Por në këtë takim nuk morën pjesë përfaqësuesit e opozitës, të cilët vazhdojnë të kundërshtojnë qasjen ndaj procesit të bisedimeve, duke theksuar se ato po zhvillohen pa autorizim nga parlamenti. Kryetari i parlamentit Kadri Veseli pas takimit tha se agenda evropiane e Kosovës është detyrimi të gjithve. Me Serbinë të ulesh sot nuk është privilegj, është sakrificë politike, njëtën kohë është edhe përgjegjësi. Por, përfundimi final i sherrëve me Serbinë për hir të fëmijëve tonë, për i theksoj edhe njerë, për hir të fëmijëve tonë, për hir të sakrificës, për të ruajtur këtë që a kemi arritur deri tani, njëtën kohë për të ruajtur partneritetin me bashkësinë ndërkombëtare, agjendën tonë euroatlantike, është edhe obligim dhe përgjegjësi e gjithë spektrit politik, institucionëve, po ashtu edhe opozitës. Por shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Abdullah Hoti, tha se qëndrimi i partisë së tij mbetet i njëjtë dhe se kjo temë duhet të diskutohet në parlament. Zoti Hoti tha se së pari duhet të ketë legitimitet institucional në vend dhe pastaj të vazhdohet me këtë proces të rëndësishëm. Sot ju e pa seancë sa po filloi dhundërprerje njëherë në mungesë të kuorumit të nevojshëm për të kalu ligjet më të thjeshta. Pra çështja fundamentale që shtrohet sot është legitimiteti institucioneve në Kosovë. Ne jemi mundu tash e tre mujtë ju bëmë qarë, gjitha forcat politike që hajde të ulemi bashkë, të gjejmë një zgjidhje për të nxjerrë vend nga kriza institucionale në cilën është, por nuk ka pas vullnet. Dhe normalisht tash ne kemi fillu sjellën tonë opozitare të koordinuam edhe me partitë e tjera opozitare për të tregu, për t'i tregu partive në pushtet që nuk mund të vazhdojnë të qeverisim këtë vend dhunsh. Ndërsa shefi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje, Glau Konjufca, tha se takimet të tilla janë vetëm përpjekje për të krijuar legitimitet për qasjen aktuale, si që tha a i të një anshme të bisedimeve me Serbin. Kosova tash që ka ka mësë shumë të nevoj është që qeveria të jepë dërhesje, edhe që të hapet rrugë një qeverisje tjetër në Kosovë. Çdo përpjekje tjetër ne do ta konsiderojmë si një farë lloj le të themi përpjekje për me rregullu atë që Hashim thotë që po duket shumë keq, që është vetëm një anë shumë duke shkuar në takime me Vučićin dhe Kadri Veseli, Ramush Haradinaj, Fatmir Limaj, pra krejt këta eksponentët e mazhorancës, këta eksponentët e pushtetit, po bëjnë çmos që kjo të mos duket keq, pra që të përfshihet edhe opozita, që të shkojmë mbrapa Hashim Thaçit dhe që Hashim Thaçi ta bëjë atë kompromisin e dhëmshëm që po dhaj. Për neve është e papranueshme. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dhe ai i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan javën e kaluar në një përpjekje për t'i hapur rrugë arritjes së një marrëveshjeje detyruese ligjore për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet të dyja vendeve. Në pritje të raundeve të reja të bisedimeve me Serbinë, Kosova është përfshirë në debate për të ardhmën e këtyre bisedimeve dhe arritjen e një konsensusi politik për mënyrën e vazhdimit dhe drejtimit të tyre. Por ky konsensus po shihet i vështirë për shkak të dallimeve të mëdha për mënyrën e qasjes dhe udhëheqjes së këtyre bisedimeve. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.